do më thonë, të pacientat që nuk mundën me identifiku saktësisht se pimja e dorës ka po vjen veç në përgjithësi, edhe këtë du të më bu një vlerësim klinik i sakt. Për shembull, nëse pacienti kish me i pas pak ma specifike simptomat, kishë mujt ndashti parafërsisht me ditë se çka ka, po përmeni edhe ushtimin vesh, nëse zgaboj, edhe kjo mundet me ardh prej qafës, është shumë e shpesht, po nuk do me thonë që nuk duni me bu një konsult me neurologun ose otorinolaringologun me i përjashtu këto faktorët tjerë përveç qafës. Po, nëse këshëm pa këtë pacient, këshëm egzaminu klinikisht edhe këshëm mujt paktën me i tregu se çka me bu. Dhe ne kemi diskutuar këtë çështje edhe mund ndodhe ky problem edhe se si flem, ku flem, sa flem në gjumë. Nëse po flasim për kokëdhimbjet edhe ushtimin vesh, nuk bën jasteki me qenë shumë i nalt. Për arsye se unoza e parë dhe dytë janë pak ma shumë tension edhe të bllokume në këtë pozitën nalt. Edhe në fizioterapi, kur dojmë me testu unozën e parë dhe dytë, me diferencu, e ngritëm kokën në pozitë nalt. Do me thonë, është pozitë jo e mirë anatomike për simptomat me kokëdhimbje, ushtim vesh, e këto që përhapën përgjatë kokës, nuk preferohet një jastek normal. Nëse flenin krah, me konë sa krah që me pas kokën normal, jo shumë nalt, as në shtëpi nëse fleni jo jasteki i nalt, po diçka neutral, stabil për qafën kish me konë ideal.